skeptike për hapjen e negociatave, një grup deputetësh ndodhe në Tiranë për të parë nga afër progresin në 5 prioritetet kyçe, sidomos në drejtësi. Ministri i jashtëm i Polonisë deklaron në Tiranë se vendi i tij mbështet çeljen e negociatave për Shqipërinë, bëhet të vendosë datë për integrimin e rajonit të Ballkanit. Antari i kushtetueses Fatmir Hoxha nuk justifikon dot pasurinë e tij, avokati tregon në seancë dhe lekët e hedhura në dasmën e gjyqtarit, vendimi jepet në 10 maj. Sajmir Tahiri do të merret në pyetje brenda javës nga krimet e rënda. Ish-ministri i Brendshëm pritet të japë sqarime për 2 udhëtime me makinën Audi në Greqi dhe Itali. Ministria e Shëndetësisë tender për blerjen e 35 autoambulancave, por kriteret e favorizojnë vetëm një kompani dhe përjashtojnë nga gara 90% të konkurrentëve. Mirdita, zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin informativ të orës 15 për të njohur me zhvillimet më kryesore të ditës deri në këto momente. Holanda vazhdon të jetë një ndër vendet më skeptike në Europë sa i takon hapjes së negociatave të antarësimit me Shqipërinë. Një grup deputetësh holandez ndodhe në Tiranë në një mision faktmbledhës për të ndihmuar qeverinë në vendimin final. Deputetët vlerësojnë progresin në 5 prioritetet kyçe, po kërkojnë më shumë rezultate në pastrimin e drejtësisë dhe luftën ndaj krimit të organizuar. Një grup deputetësh holandez ndodhe në Tiranë për të parë nga afër progresin e shënuar në 5 prioritetet kyçe, e veçanërisht në luftën kundër krimit dhe zbatimit të reformës në drejtësi. Ne po vlerësojmë 5 kriteret e përcaktuara me progresin e bërë ose jo mbi këto kritere. Për shembull, sa i takon procesit të vettingut, ne shohim se kanë ndodhur 6 apo 7 raste të vettingut, por duhet të kalojmë mbi rreth 800 raste. Po ashtu kemi parë progres në luftën kundër krimit organizuar, por kemi parë se në Holland numri i shqiptarëve të arrestuar me akuza serioze është më shumë se 2 fishi në periudhën e fundit. Qeveria jonë është ekstremisht hezituese dhe është më hezituese se vendet të tjera në Bashkimin Evropian. Por nuk është vetëm në këtë situatë. Nëse shoh Francën dhe Gjermaninë, do të shihni hezitim për të hapur negociatat. I pyetur mbi ndëshkueshmërinë e zyrtarëve të lartë, siç është hetimi që po bëhet ndaj ish-ministrit të Brendshëm Tahiri, deputeti holandez kërkoi që të bëhet kujdes. Ne kemi vëzhguar ato raste, por do të ishte shumë e çuditshme nëse ne kërkojmë nga njëra anë të kemi një gjyqësor të pavarur dhe në anën tjetër të flasim për një emër të veçantë që duhet të shkojë në burg. Është një mesazh i dyfisht që nuk do e dëgjoni. Ne do të shohim që ata që janë dëshkuar deri tani janë të nivelit të ulët apo të mesëm, më tepër se të nivelit të lartë, por nuk mund të thuash se ai person duhet të shkojë në burg, pasi merr eksakt të kundërtën e asaj që kërkohet, çka përkon me pavarësinë e gjyqësorit. Konkluzionet e grupit faktmbledhës do të diskutohen gjatë punimeve të parlamentit holandez në ditët që vijnë. Polonia mbështet hapjen e negociatave të antarësimit për Shqipërinë. Këtë qendrim e bëri të ditur në Tiranë ministri i jashtëm polak gjatë konferencës për shtyp me homologun Bushati. Ai theksoi se Bashkimi Evropian duhet të japë një datë për vendet e Ballkanit Perëndimor, ndërsa ministri i jashtëm vlerësoi angazhimin e anëtarëve të Unionit, veçanërisht të Greqisë, për lobimin në favor të Shqipërisë. Ministri i jashtëm polak deklaroi në Tiranë mbështetjen e vendit të tij për çeljen e negociatave. Në konferencën e përbashkët për shtyp me homologun Bushati, shefi i diplomacisë polake vuri theksin tek aksioni intensiv që duhet të ndërmarrë Shqipëria për të bindur anëtarët e Unionit. Jacek Kaputovic konfirmoi ngritjen e një grupi që mbështet zgjerimin e BE-s me vendet e Ballkanit Perëndimor. Në Bashkimin Evropian vazhdon diskutimi për zgjerimin, por ndërkohë ka edhe fenomene siç është skepticizmi që burimin e ka tek kriza e migrantëve, dhe këto zëra bëjnë çmos që ta pengojnë. Në vende të tilla si Bullgaria, Romania, Polonia e mbështesin fuqishëm zgjerimin e Bashkimit Evropian. Sipas mendimit ton, duhet përcaktuar qartë data e hyrjes e pranimit të këtyre vendeve të Ballkanit Perëndimor, sepse kjo jep shpresë shoqërive dhe autoriteteve të këtyre vendeve të bëjnë siç duhet. Por duke u përcaktuar një datë konkrete, atëherë vendet do të kenë një periudhë reale. Kështu ka ndodhur edhe me vendin tonë. Ndërsa ministri i jashtëm Ditmir Bushati u shpreh se Shqipëria është vendosur për të bërë pjesë e familjes evropiane. Ai vlerësoi dhe nismën e Greqisë për të organizuar takimin e mbështetjes të çeljes së negociatave. Ne vlerësojmë këtë gjest mbështetje, gjest bujar. Greqia është
vendi që ka kontribuar për procesin e integrimit evropian të vendeve tona, sepse gjatë agjendës Selanikut në 2003 u hodhën disa prej themeleve të projekteve të rëndësishme që sot për sot zbatohen në hapësirën tonë. Lidhur me bisedimet me Greqinë për kufirin detar, Ministri për Europën dhe Punët e Jashtme tha se nuk është e rëndësishme data se kur firmoset marrëveshja, por që ajo të jetë e zbatueshme. Datat dhe afatet indikative janë në thelb motivuese. E njëjta gjë, e njëjta logjikë është e vlefshme edhe në raport me bisedimet që ne po zhvillojmë me Greqinë, por nga ana tjetër, në rastin fjalë, datat dhe afatet indikative nuk janë qëllim vetvete. Për ne është e rëndësishme që të kemi një proces të shëndetshëm dhe të shkojmë mundësisht drejt një marrëveshje 3, e cila duhet të jetë një marrëveshje më e drejtë, duhet të jetë një marrëveshje në fund ditës e zbatueshme për të dyja palët. Ndërkohë ministri i jashtëm grek Nikos Kozias ka konfirmuar se do takohet brenda pak ditësh me homologun Bushati. Një tjetër gjyqtar i kushtetuesës nuk e justifikon dot pasurinë e tij. Komisioni i pavarur i kualifikimit dëgjoi sot pretendimet e Fatmir Hoxhës, i cili në deklarimin e të ardhurave thotë se një pjesë janë siguruar nga paratë e hedhura në dasmën e tij. Nëse dhe Hoxha nuk e kalon dot provën e vettingut, atëherë gjykata mbetet vetëm me 2 antarë. Mbi antarin e gjykatës kushtetuese Fatmir Hoxha, Komisioni i pavarur i kualifikimit ngre dyshime mbi pasurinë e tij. Gjatë seancës dëgjimore, Hoxha mungonte dhe përfaqësohej nga avokati Julian Mërtiri. Trupa gjykuese ka vendosur të realizojë procesin e rivlerësimit duke u bazuar në 3 kritere të përcaktuara në ligjin nr. 84/2016 për rivlerësimin kalimtar të gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Shqipërisë. Këto 3 kritere janë ai i pasurisë, figurës dhe ai profesional. Edhe pse Inspektorati i Lartë i Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive vlerësoi se Hoxha, antar i gjykatës kushtetuese prej vitit 2011, nuk ka kryer fshehje të pasurisë dhe deklarim të rrem, Komisioni i Vettingut ndërmori një hetim të thelluar, sipas të cilit për apartamentin prej 112 metra katror në Tiranë me vlerë rreth 140.000 euro, gjykatës i ka marrë një kredi të butë prej 5 milion lekësh, në kushtet kur nuk plotësonte kriteret për një kredi të tillë. Ndërkohë që nuk justifikonte dyshuma, 270.000 lekë dhe mbi 1.7 milion lekë. Përfaqësuesi ligjor argumentoi se parat janë të justifikuara, ku shuma prej 270.000 lekësh janë dhurata në dasmën e tij në vitin 2003. Ndërkohë që kredia e butë, sipas avokatit, është marrë në përputhje me kriteret ligjore. Shuma është plotësisht e justifikueshme, është zoti Hoxha, duke filluar nga viti 2011 është emëruar antar i gjykatës kushtetuese dhe për këtë qëllim është transferuar nga qyteti i Shkodrës, ku ka pasur një tjetër banesë të cilën e ka shitur së bashku me rendit përkatëse. Dhe kjo shumë i përket të gjitha rendive të cilat janë shitur. Kredia është marrë sipas një vendimi të Këshillit Ministra, është vendimi 600 i vitit 2007, si një nga funksionarët e lartë. Vendimi përkatës e lejon, është antar i gjykatës kushtetuese dhe në atë moment ishte sigurisht i pastre, pasi vinte nga qyteti i Shkodrës. Vendimi për fatin e gjykatës së Fatmir Hoxha do të merret të njëjtën më datë 10 maj. Nëse Komisioni i pavarur i kualifikimit do të vendosë largimin e tij nga sistemi i drejtësisë, atëherë gjykata kushtetuese do të mbetet vetëm me 2 antar, Kanidis Darin dhe kryetarin Bashkim Dedja. Ndërkohë që më herët janë përjashtuar nga sistemi Fatos Lulo dhe Altina Xhoxhaj. E vetme që ka kaluar me sukses vettingun është Vitore Tusha. Brenda javës Sajmir Tahiri do të pyeten nga prokurorët e krimeve të rënda për lidhjet e tij me Habilajt. Ish-ministri i Brendshëm duhet të shpjegojë 2 udhëtimet e tij në Greqi dhe Itali të bëra me makinën që më herët ua kishte shitur kushërinjve të akuzuar për trafik droge. Ndërkohë, sot Kuvendi ka njoftuar Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për vakancën e krijuar nga dorëheqja e Tahirit. Tashmë që ish-ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri la zyrtarisht mandatin e deputetit, Prokuroria e Krimeve të Rënda do ta thërras për të dëshmuar brenda kësaj jave. Burime pranë organit të akuzës konfirmuan për Vizion Plus se ish-ministri i Brendshëm do të pyetet për lëvizjet e tij në Itali dhe Greqi gjatë viteve 2014-2015. Sipas prokurorisë krimeve të rënda, në të dyja udhëtimet ai ka përdorur automjetin tip Audi, të cilin ua kishte shitur Abilajve përpara se të emërohej ministër. Nga provat e administruara prej prokurorisë, ish-ministri gjatë kohës që ka qenë në detyrë ka përdorur Audin me targa të pandryshuara në këto udhëtime.
Nga ana tjetër nuk konfirmohet nëse prokuroria do të kërkojë në gjykatë vlerësim mase arresti apo do të vijojë me hetimin në gjendje të lirë. Deri më tani Tahiri ka rimarrë pasaportën e bllokuar me kërkesë të prokurorisë, pasi apeli argumentoi se ai nuk rrezikonte të largohej për shkak dhe të funksionit të deputetit që mbante, por tashmë prokuroria mund të kërkojë sërish bllokimin e saj si mas paraprake. Ish-ministri i Brendshëm është në hetim për trafik droge dhe pjesëmarrje në grup të strukturuar kriminal. Akuza dyshon se ai ka favorizuar trafikun nga grupi i abilajve që kishte lidhje edhe me grupe të tjera në zonën e Vlorës dhe Fierit. Emri i Sajmir Tahiri doli fillimisht në dosjen e prokurorisë autoriteteve italiane të Katanias, ku Tahiri përmendej nga abilajt si person me imunitet. Bashkë me ish-ministrin e Brendshëm në hetim është dhe Ores Sota, i cili ndon se u lirua. Prokuroria dyshon se paratë e gjetura në automjetin e tij janë të ish-ministrit. Për dosjen Tahiri Abilaj janë pyetur në prokurori dhe truproja si dhe 2 shoferët e tij. Sajmir Tahiri sipas opozitës vazhdon të jetë i lirë edhe pse tashmë e ka dorëzuar zyrtarisht mandatin e deputetit. Për demokratët ai nuk arrestohet pasi ka bërë pazar me Ramën për mbylljen e dosjes së tij. Fakti se asgjë nuk ka ndryshuar, pavarësisht se Tahiri është pa imunitet, është dëshmi e qartë e pazarit Rama Tahiri për të mbyllur dosjen e ish-ministrit të Brendshëm. Edi Rama është pengi dosjes kokainës Xhibrakës, ku është i përfshirë vllai i tij, dhe Sajmir Tahiri disponon të gjitha provat që e lidhin Olsin direkt me trafikun e kokainës. Megjithatë, Komisioni Hetimor Parlamentar do të bëjë gjithçka të provojë se Edi Rama urdhëroi dhe realizoi kanabizimin e vendit për të blerë zgjedhjet dhe për të rimbajtur veten në pushtet. Dhe vendi i Edi Ramës së bashku me Sajmir Tahirin dihet tashmë ku është, ke 313-a. 35 autoambulanca do të blihen nga Ministria e Shëndetësisë, por kriteret e vendosura në tender kanë përjashtuar ende pa nisur tenderi 90% të operatorëve. Koncesionarët vërejnë se elementet teknike janë caktuar për të favorizuar kompanitë të caktuara, duke ngritur dyshime të forta për fitues të paracaktuar. Ministria e Shëndetësisë pritet të shpallë një tender për blerjen e 35 ambulancave, tender i cili që në nisje duket se e ka të paracaktuar fituesin. Në datën 20 prill, ky institucioni ka dërguar një ftesë të gjithë koncesionarëve të automjeteve me synim shfaqjen e interesit, por në një ftesë të dytë të datës 30 prill, Ministria e Shëndetësisë ka kufizuar kushtet teknike me kritere të cilat përjashtojnë thuajse të gjithë operatorët nga gara. Specifikimet teknike të automjeteve që kërkohen i përmbush vetëm një subjekt në treg. Imi përjashtuar nga pjesëmarrja jo vetëm marka Fiat, po besoj 90% e markave europiane, duke qenë se është e çuditshme që ti bën një tender, bën një ftesë për tender dhe rrit fuqinë e lejuar dhe rrit kapacitetin e lejuar motorik. Që thot në vetvete ky tregues duhet vinte duke ulur. Gara që pritet të shpallë ministria duket as pak konkurruese, por ajo mbart edhe probleme të tjera më të rënda. Fuqia motorike që kërkohet për një mjet është në kundërshtim me direktivat e Bashkimit Evropian. Ideja është që kërkohen automjete me fuqi motorike të lartë në një kohë që motor të tillë jo vetëm që ndotin më shumë ambientin, por edhe konsumojnë më shumë karburant. Nga konsumi mesatar 7 litra, konsumi mesatar i kërkuar është bërë 9 litra. Çka është absurde ta kërkosh sot në vitin 2018, kur në fuqi është normativa e ndotjes Euro 6 dhe gjithë motorët europian kanë një rënje të theksuar të konsumit mesatar të karburantit. E gjithë kjo procedurë pritet të zhvillohet nga Ministria e Shëndetësisë, e cila në vend që të parandalojë rreziqet mbi shëndetin e popullatës, duket se bën të kundërtën. Ishte një parametër vlerësues i ndotjes, gram për kilometër CO2. Në ftesën e dytë, ky tregues ishte hequr tërësisht. Të gjitha këto ndërhyrje duket qartë që është një dorë që do të favorizojë një operator të caktuar. Nuk jemi për të përjashtuar të gjithë operatorët, të gjithë janë pjesëmarrës, por kur përjashton 90% operatorëve në treg dhe duket që ke bërë ndërhyrje për të favorizuar një konkret, atëherë ka i problematik dhe ne sigurisht duhet të reagojmë. Operatorët ngren pikpyetje se tenderi është i paracaktuar, shkangjall dyshime për një procedurë fiktive. Ata thonë se nëse procedura do shpallet zyrtarisht me kushtet e paraqitura, do t'i drejtohen gjykatës për shkelje të barazisë.
Një aksident të rënd u regjistruar në rrugën e Kombit ku humbi jetën një 50 vjeçar, përmbysja e një kamioni në orët e para të mëngjesit shkaktoi vdekjen e drejtuesit. Shkak sipas policisë u bë humbja e kontrollit pasi vendi ku ndodhi aksidenti është një zonë e rrezikshme. Një 50 vjeçar humbi jetën mëngjesin e kësaj të hënë në rrugën e Kombit. Ngjarja ndodhi 3 kilometra para vendit të quajtur Ura e Kuksit. Një kamion doli nga rruga dhe u përmbys, ndërsa shoferi gjeti vdekjen si pasojë plagëve të marra. Viktima është Nikolin Gjoni, banues në qytetin e Shkodrës. Dëshmitarët treguan se shoferi kishte mbetur i bllokuar mes derës së kamionit dhe nxjerrja e tij ishte e vështirë, pasi nga përplasja një pjesë e mirë e kamionit kishte pësuar deformime. Kjo kthes në afërsi të fshatit Kolsh të Kuksit është burim aksidentësh. Si pasojë e përplasjes së fortë, kamioni prishi disa metra të trafik ndarses. Policia konfirmoi se kamioni ishte ngarkuar me fidan dhe udhëtonte drejt Kosovës. Ekspertët japin alarmin për situatën e mbetjeve. Edlir Vokopola deklaron se mungon strategjia, vetëm 2 prej landfillëve i plotësojnë standardet për trajtim. Qeveria është optimiste për mbarvajtjen e sezonit turistik, sipas ministrit Blendi Klosi, parashikohet që këtë vit në Shqipëri të vinë deri në 8 milion turist. Shqipëria do të jetë një nga destinacionet e preferuara të turistëve. Ky është synimi i Ministrisë së Turizmit, ku vetëm këtë vit pretendon të tërheqë në vendin tonë mbi 7 milion turist. Ministri Blendi Klosi tregon për projektin Smile Albania, ku 1.000 të rinj do të shpërndahen në të gjithë vendin për të informuar tuajt në lidhje me atraksionet që ofron Shqipëria. Në vitin 2017 në Shqipëri kanë hyrë 6.7 milion vizitor, nga cilët mbi 5 milion kanë qenë turistë, pra të huaj me pasaporta të huaja, dhe në vitin 2018 pritet që ky numër të jetë shumë i madh. Pra, nëse do të kemi përsëri gjatë sezonit të verës rreth 7-8 milion vizitorë tuaj, pra 3 herë sa numri i banorëve në vendin tonë, na duhet shumë që të kemi një angazhim të madh për të mikpritur, për t'ju dhënë arsye për të buzëqeshur në Shqipëri, për të dhënë arsye për të rikthyer në Shqipëri, për Shqipërinë turistike, ambientaliste, Shqipërinë destinacion europian turistik, dhe natyrisht për të dhënë edukim mjedisor. Për të ofruar një turizëm cilësor, prej 6 muajsh Ministria ka nisur një aksion për pastrimin e vendit dhe kryesisht zonave bregdetare. Ndërkohë Ministri Klosi ka dhënë ultimatumin ndaj bizneseve se deri në 1 qershor, nëse nuk marrin masa për ujërat e zeza, do të mbyllet aktiviteti. Situata e mbetjeve konsiderohet alarmante nga ekspertët. Edlir Vokopola ngriti shqetësimin e misionin Kapital në Vizion Plus se mbetjet urbane kanë mbushur përrejnte e lumenjtë e Shqipërisë. Ndërsa sa i takon landfilleve për trajtimin e tyre, ai sqaroi se vetëm 2 plotësojnë standardet. Shqipëria prodhon rreth 1 milion ton mbetje urbane çdo vit, por fondet që përdoren për trajtimin e tyre janë më pak se gjysma e nevojshme. I ftuar në emisionin Kapital në Vizion Plus, Edlir Vokopola, ekspert pranë Institutit për Kërkime Urbane, thotë se Shqipëria renditet në nivelin e vendeve të pazhvilluara për sa i përket trajtimit të mbetjeve urbane. Nuk e kemi marrë shumë seriozisht këtë punë. Në vetë buxheti që neve deri në vitin 2017, pra rreth 47 milion euro të shpenzuar në këtë sektor, tregon që ne nuk e kemi marrë me seriozitet këtë punë, nuk e kemi menduar asnjëherë si një çështje shumë të rëndësishme. Sipas Vokopolës, gjendja e landfilleve në vendin ton është e rëndë dhe në të gjithë territorin vetëm 2 prej tyre plotësojnë standardet. Nuk operohen me të gjitha masat sanitare dhe inxhinierike siç ato janë projektuar për të operuar. Në Shqipëri sot numërohen rreth 180 të tilla, përveç këtyre 180 vendeve që janë ose kanë qenë me leje midisore apo me leje të Këshillit Bashkiak apo me leje të Këshillit Komunës më parë, janë rreth edhe një 120 vende të tjera vend hedhje. Ilegal. Që janë ilegal. Vokopola thotë se një pjesë e mbetjeve hidhen në përpërrenj, lumenj e kudo jashtë çdo kontrolli, kryesisht në zonat rurale të Shqipërisë. Polemikat mbeten të ndezura lidhur me raportin që duhet vendosur midis groposjes, riciklimit apo djegjes së mbetjeve. Qeveria parashikon ndërtimin e 2 inceneratorëve në Fier dhe Tiranë, të cilët kundërshtohen nga ambientalistët.
Prodhues të bukës mohojnë zërat për rritje çmimi për shkak të çmimit të energjisë, ata thonë se aktualisht në tre ka superprodhim çka nuk lejon tarifa më të larta. Nuk do të ketë rritje të çmimit të bukës. Kështu shpreh një nga prodhuesit e mëdhenj, i cili kundërshton hapur pretendimet e shoqatës që kërkon të trajtohen me të njëjtin çmim të energjisë elektrike si furrat, ashtu dhe ato pika që krahas bukës prodhojnë edhe produkte të tjera. Një rritje çmimi duhet të ketë disa elementë tregtar. Pra duhet të kesh mungesë në treg dhe këtu është e kundërta. Jo që nuk është mungesë, por ka superprodhim. Po ti shikosh furrat e bukës, janë bën investime marramendse. Nuk rritet me vendime me mbledhje që bën shoqata jonë. Çmimi rrit ka kushte kur të rritet çmimi bukës. Në këtë moment është për të ulur, jo për të rritur. Nëse shteti jep subvencionim për energjinë elektrike, bukën do ta shesësh lirë. Ata po shesin produkte pasticërie shumë të shneta me një bukë të prodhuar aty të subvencionuar nga shteti, pra nuk jam dakord. Jam kundra, në këtë rast unë nuk kam marrë pjesë, e kam bojkotuar shoqatën. Ndërsa drejtues të shoqatës së prodhuesve të bukës të kontaktuar nga Vizion Plus, jashtë kamerës thonë se jo të gjitha furrat trajtohen me të njëjtin çmim të energjisë elektrike, edhe pse në fakt një pjesë e madhe këtyre subjekteve funksionojnë edhe si pasticëri. Ndërkohë operatori shpërndarjes së energjisë ka reaguar duke thënë se janë respektuar vendimet e entit rregullator të energjisë, duke aplikuar çmimet e përcaktuara për kategoritë të caktuara të këtij biznesi. Për 2018, çmimet e vendosura nga enti për furra buke janë 7.1 dhe 7.6 lek, ndërsa gjatë monitorimeve në teren janë konstatuar edhe biznese që pretendonin se kishin furrë buke, por rezultonin me aktivitet tjetër. Gjatë verës të gjithë kërkojnë të marrin sa më shumë rrezë dielli, por jo gjithmonë ato janë të shëndetshme. Dermatologët apelojnë shmangjen e orëve të pikut pasi rrezatimi i fortë po shton çdo ditë rastet me kancer të lëkurës. Rrezatimi i fortë diellor është një nga faktorët kryesor të shfaqjes së kancerit të lëkurës. Melanoma renditet si kanceri i katërt më i rrezikshëm dhe me vdekshmëri të lartë. Në muajin e sensibilizimit që i paraprin verës së nxehtë, mjekët bëjnë apel për diagnostikim të hershëm. Populata së pari të mbrojt nga rrezatimit ultraviolet, nga rrezatimit të diellit, së dyti të diagnostikohen sa më herët që t'jetë mundur. Duke u diagnostikuar sa më herët, kemi një prognozë më të mirë të këtij lloji kanceri normalisht. Është më së i kurueshëm nëse diagnostikohet në hapet e parë. Të përdorin kremra me faktor sa më të lartë të mbrojtës, të ekspozohen orët e para të mëngjesit, të përdorin kapele dhe syze. Në vendin tonë nuk ka shifra të sakta për të prekurit nga melanoma dhe as vdekje që shkakton ky kancer. Persona që janë djegur shumë gjatë fëmijërisë, persona që nuk kanë kontrolluar nishanet e tyre në mënyrë periodike, janë më të rrezikuar për të shfaqur kancerin e lëkurës dhe melanomën. Persona që kanë histori familjare për kancer lëkure, persona që kanë fenotip lëkure të çelur, ngjyrë lëkure të çelur, sy ngjyrë të çelur janë më të predispozuar për të shfaqur kancerin e lëkurës. Vetëm këtë vit, nga muaji janar deri në muajin prill, në shërbimin e dermatologjisë QSUT, janë diagnostikuar 13 raste me melanom, gjë që janë vlera shumë alarmante. Në praktëstinë së verës, mjekët rekomandojnë shmangjen e ekspozimit në diell nga ora 12 deri në orën 16, pasi rrezatimi është shumë i fortë, ndërsa nxirjet artificiale të trupit përmes makinerive dhe solarit janë edhe më të rrezikshme. Bulevardi i Ri dhe Lumi i Tiranës do të mbështeten edhe më tej financiarisht nga Fondi Abu Dhabit. Drejtori i këtij institucioni takoi kryebashkiakun Veliaj duke premtuar fonde për projekte të tjera që shërbejnë zhvillimit të kryeqytetit. Fondi Abu Dhabi do të vijojë të mbështesë Bashkinë e Tiranës për të çuar deri në fund projektin e Bulevardit të Ri për 2 segmentet e mbetura, si dhe rivitalizimin e një sheshje monumental në fund të tij. Premtimi është bërë nga drejtori i fondit, Adel Al-Husan, gjatë takimit me kryebashkiakun Veliaj. Jemi të kënaqur për partneritetin strategjik me qeverinë e Shqipërisë dhe të gjithë jemi dëshmitar të një arritje të madhe. Një tjetër arritje është bërë në zhvillimin e këtij projekti të bulevardit verior dhe në projektin e rehabilitimit të lumit. Po vazhdojmë diskutimet me qeverinë për projekte të reja. Faleminderit atyre që na dhanë mundësinë për të qenë pjesë e sfidave të tyre të zhvillimit dhe patjetër që do të vazhdojmë të ndihmojmë kolegët dhe vëllezërit tanë në Shqipëri për një të ardhme më të mirë. Kryebashkiaku theksoi se përveç bulevardit të ri, investimi përfshin edhe rehabilitimin e lumit të Tiranës. Sot kemi bërë disa parqe anësh lumit dhe nga një zonë e degeneruar dhe me një konotacion negativ, bregu i lumit krejt papritur por rihyn në fjalorin ton si një zonë me vlerë, si një zonë ku ne po investojmë tani në arsim,
me qendrat sociale, me shkollat e reja dhe besoj që duke filluar nga riparimi i lumit, ktheu faqe e gjithë zona e bregut të lumit. Tek bulevardi i ri priten që punimet të përfundojnë në vitin 2019. Holanda ende skeptike për hapjen e negociatave, një grup deputetësh ndodhen në Tiranë për të parë nga afër progresin në 5 prioritetet kyçe, sidomos në drejtësi. Ministri i Jashtëm i Polonisë deklaron në Tiranë se vendi i tij mbështet çeljen e negociatave për Shqipërinë, bëhet vendos një datë për integrimin e rajonit Ballkanit. Antari i kushtetueses Fatmir Hoxha nuk justifikon dot pasurinë e tij, avokati tregon në seancë dhe lekët e hedhura në dasmën e gjyqtarit, vendimi i jepet në 10 maj. Samir Tahiri do merret në pyetje brenda javës nga krimet e rënda, ish ministri i Brendshëm pritet të japë sqarime për 2 udhëtime me makinën Audi në Greqi dhe Itali. Ministria e Shëndetësisë tender për blerjen e 35 autoambulancave, por kriteret favorizojnë vetëm një kompani dhe preshtë nga gara 90% të konkurrentëve. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin informativ të orës 15. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund të klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajmë këtu, mirupafshim.